Jam shumë e kënaqur që po përfundojmë një ndër projektet më të rëndësishme në Njësinë Administrative Gurizi, një premtim i përmbushur tashmë nga të gjithë ne, komuniteti i Shkodrës, nga Njësia Administrative, nga Bashkia e Shkodrës. Fal investimit që ne kemi realizuar në një rrugë të rëndësishme duke lidhur disa fshatra, Rragam dhe Sheldi, me një infrastrukturë të mirë që ndihmon aksesin. Unë jam shumë e kënaqur sot që ne hap pas hapi kemi bërë të mundur që të shtojmë kilometër pas kilometri, një rrugë mbi 4 kilometër të gjatë, duke plotësuar kështu një nevojë të aksesit të domosdoshëm për fëmijët që shkojnë në shkollë, për të gjithë ata që shërbejnë, për ata që duan ta përdorin rrugën për të tregtuar produktet e veta në Shkodër, për të vizituar vendet e bukura që ka ky vend. Kjo rrugë është e rëndësishme shumë sepse ndihmon aksesin, ndihmon të gjithë fëmijët që shkojnë në shkollë, ndihmon të gjithë nënat dhe të gjithë baballarët të cilët duan ta përdorin atë, qoftë për të shërbyer familjes, qoftë për festa kur ata kanë nevojë që të gëzojnë të gjithë së bashku dhe sidomos për të tregtuar produktet e veta në Shkodër, por edhe për te, sepse dikur ka qenë shumë e vështirë. Ka qenë me orë të tëra do duhej të kthehesh edhe të lëvizje përmes kësaj rruge për të shkuar në Shkodër dhe për të ardhur edhe një herë. Unë jam shumë e kënaqur që rruga do të ndihmojë në jetën më të mirë të njerëzve. Do të ndryshojë vërtet jetën, do të bëjë të mundur që të ketë një mirëqenie të gjitha familjet e tyre. Ajo që unë kam parë këtë ditë gjatë punës që ne po realizonim është që shumë nga familjet janë rikthyer, po rikthehen për të rivitalizuar oborret e veta, shtëpitë e veta, rrethimet e veta dhe unë shpresoj shumë që me të vërtetë, sikurse është një ndër perlat e vërteta të Shkodrës, edhe të Shqipërisë, gëzon që kufizohet jo vetëm me fshatra të mrekullueshëm, por edhe me liçenin e vallit të Dejës, të mund të shërbejë si nesër si një destinacion i rëndësishëm kur bëhet fjalë për turizmin, por jo vetëm, për turizmin që lidhet me produktin turistik që ka kjo zonë, me fermerët që punojnë, por mbi të gjitha mbi historinë, kulturën dhe besimin.